30 vite më parë, në mjediset e Xhamisë së Plumbit në qytetin e Shkodrës do të shënoj një prej ngjarjeve më historike të Shqipërisë postkomuniste. Do të kryej falja e parë që shënon rikthimin e lirisë së besimit. Kemi gëzimin më të madh. I mas 23 vjetësh hapen portat zemrave. Që të njohin, të dashurojnë, të respektojnë më të afrimin e tyre. Cili është më afër e njeriu dhe saj dhe vetvetja vetë, është Zoti. Për besimtarët musliman të Shkodrës dhe Shqipërisë 16 nëntori 1990-ës është nga datat më të shënuara, pasi përfundimisht do të binte perdja regjimit komunist e në vend do të rikthehej liria besimit. Falja e parë në Xhamin e Plumbit nga Hafiz Sabri Koçi me praninë e qindra besimtarve shënoi çeljen e një epoke të re për vendin. Ato janë data dhe momente historike që shënohen me të madhe në murin e lavdisë së kombit, jo vetëm të Shkodrës së Shqipërisë, sepse mbarti në vetvete mesazhin e forcës së shpirtit edhe vullnetin e besimtarve për qytetarëve për dëshmu lirshëm thirrje në mbrëmje të shpirtit, secili në besimin e tij dhe fenë e tij, që së bashku formojnë atë mozaik të bukur të harmonisë dhe të bashkëtesës fetare dhe harmonisë kombëtare në vendin tonë. Ngjarjet e atyre ditëve janë një mesazh i fortë edhe për kohën që po kalojmë, ku sot shqiptarët përballen me të tjera sfida, ndaj të cilave Imam Sytari thotë se duhet të përballemi duke patur forcën e besimit si shtyllë kryesore. Të gjithë kemi kënë të vazhdojmë të jemi dorë për dore për të tërhequr mendjen e shoqënisë në lidhje me këto fenomene të frikshme që po përhapen. Sfida të reja shfaqen në horizonte, ai problemi i madh i çështja e kodit të familjes, të edukimit të fëmijëve, të edukimit të rinisë, sepse në fakt nëse ne prekim apo nëse lejojmë që të preket tabani i familjes, të preket edukimi i fëmijëve, edukimi i rinisë, në fakt ne po kontribuojmë në një mënyrë një tjetër, qoftë edhe me heshtje, në dekadencën e mëtejshme të shoqënisë tonë. Nuk duhet leju dhe nuk duhet toleru në asë një mënyrë që të preken disa shtylla të rëndësishme që majnë kombin, që majnë harmonin kombëtare, që majnë harmonin e vlerave në mesin tonë. Një prej nismëtarve të organizimit të asaj dite tregon se bashkimi të gjithë qytetarve pa dallim besimi ishte forca kryesore që i bënte të fortë përballë regjimit që ende vepronte me instrumentat e vet. Nuk i harroj ata ditë ngjyshme, ata ditë ai popull i mrekullueshëm, tre fenat janë aknoç kur kishim njëri tjetrin tu i vënë dorë njëri tjetrit. Tu i dhënë kurë e njëni tjetit e kena harru policinë, kena harru që në konë që sa herë, po do është i malë i zëtë. Keni një pengë që ndoshta e mbani? Pengu i më i malë është që në gjamia nuk ka lëviz asistan një regullim më të i për. Gjamia përveç një savatimi që a bo në atë njëshin, edhe i savatim a bo sa për ashtu, kur gja nuk ka gadit. Gjithmonë presim me boj diçka të bukur për këtë vend, se kja është gjamia Plumit, është qabja parë për Shkodën e për Shqipërinë. Sfidimi me kurajo dhe besim që u dëshmua në nëntorin e 1990-ës ndaj regjimit mbetet një nga veprat më të bukura që shkodranët dëshmuan pas viteve të erta, ku feu ndalua dhe objektet e kultit u shkatruan.